Përsa i përket asaj që thonë juve me drejt, kryeministri na quajti neve folklorist dhe njerëz që nuk e njohim integrimin, ne që po lëviznim me tryeza në qytete sipas tij, por unë do të thoja që ne duam të bashkohemi me Bashkimin Evropian dhe alat kemi Shtetet Bashkuara të Amerikës, ndërsa kryeministri me sa po shikojmë me lëvizjet e fundit do të na bashkojë me Serbinë dhe alati i tij strategjik duhet të jetë Moska, pra me këto lëvizje që po shohim dhe kjo është përgjigja ime, a jemi ne folklorist dhe a e duam ne integrimin në Bashkimin Evropian. Në rast se kryeministri ka fjalën për ndonjë integrim tjetër me Euroazin, kjo është çështje tjetër, besoj se ka pasur drejt në rast se ka fjalën për këtë. Po përsa i përket Bashkimit Evropian, ne që në sloganin tonë të lëvizjes e kemi për shqiptarët diellin perëndim. Dhe këtë ide e kemi lançuar hap pas hapi, e kemi kundërshtuar të parat mini Schengenin ballkanik, se tani po dalin edhe njerëz tjerë, ne na vjen mirë që ka këtë po themi reagim, por që në kryet herës ne kemi kundërshtuar, ju kujtoj tryezën e 19 tetorit me intelektual të fushave të ndryshme, ku ne kemi reaguar fuqishëm në një tryezë që kemi organizuar në Tiranë me ish ambasador, kanë qenë emra si Edmond Tupja, Osman Mulla, Sandor Kovaci, ish ambasador i jonë në Sloveni, akademiku, antar i Akademisë Shkencave Apollon Baçe, Sazan Duri. Tryeza e parë organizuar. Patjetër, tryeza e parë, gazetar shumë nderuar etj., njerëz qytetar të lirë këtij vendi që kemi thënë që vokacioni i shqiptarëve është perëndimi.